to sa pak respektuar presidentin Rugova, me rastin të atlindjes së ti, është një prej figurave më transishme që ka dhënë Kosova, njeri që ka dhënë themelet në shtetë mërdimit Kosovës, si cili ka punuar shumë për lirin, pavarësin dhe demokracin, ashtu si që aje ka lidhur si trindomë këtë përkushtim të popullit Kosovës dhe ti për Kosovën, mbetet një prej figurave shumë transishme, jo vetëm të lidhës demokratike të Kosovës, por edhe të shtetit të Kosovës, si kryetari parë një partije pluraliste në Kosovë, si presidenti parë i Republikës Kosovës në edhe pas lirimit edhe para qëtërimit të vendit. Ajo që mbetet neve si lidhës demokratike të Kosovës, është që të nderojmë gjithmonë figurën e ti, të qojmë për para veprën e presidentit Rugova, të zhvillojmë një demokraci të mirëfillt ashtu si që aje ka paramenduar dhe i ka vënë themelit, por gjithmonë duke përshtatur me ecurit bashkohore edhe evropiane dhe në bashkëpunim të hershëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse gjithmonë ka qenë porosia e tij që ne të majmë këtë miqësi dhe mbi këtë miqësi edhe me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian të ndërtojmë vendin.